I bekuar është Perëndia ynë gjithnjë, tani e për erë, e në jetë të jetëve. Amin. O Zot, dhe gjohë faljem time, vëri vesh në utjesime si pas e vërtetës sate, dhe gjohëm si pas drejtësisë sate, dhe mos hyrë në gjyq me shërbëtorin tënë, se asë një gjallën do të dali drejt për para teje, se armiku mando që shpirti dhe marzoj jetën për dhe, më vuri në vendet e erta si të vdekurit prej kohë, shpirti më trishtua dhe zemra më trondit. Kujtova ditët e lashtë, mendova gjithë veprat e tua, silla ndërmend punët e duarve të tua. I shtriva duar drejteje, shpirti im ka ide për ty si toka e thatë, dhe gjon shpejt o Zot, mos u fryma, mos e kthej me njanë fytyrën tënde prej meje, që të mos bëhem si ata që zbritën në varr. Bëj që të dëgjoj për dëllimin tënd në mëngjes se më ty shpresova. Tregom o Zot udhën ku duhet të eci, se më ty e kam varur shpirtin. Shpëton për armiqve të mi o Zot, se tek ti kërkova strehë. Mëson të bëj dëshirën tënde, se ti e Perëndia im. Fryma jote e mirë do të më dhesh në vend të drejtë për emrin tënd o Zot gjallërom. Si pas drejtësisë sate nxjerr shpirtin tim nga trishtimi, dhe si pas mëshirës sate shfarosi armiqtë e mi, dhe shkatërroj të gjithë ata që i dherojnë shpirtin tim, se unë jam shërbëtori yt. Ne Perëndia është Zoti dhe u shfaq ndër ne, i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. Lavdëroni Zotin se është i mirë, se përdallimi i tij është për jetën. Perëndia është Zoti dhe u shfaq ndër ne, i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. Të gjithë kombët më rrethuan dhe në emrin e tim poshta. Perëndia është Zoti dhe u shfaq ndër ne, i bekuar është ai që vjen në emrin e Zotit. Pra në i lindës e stani le të rendim, në mëkatarë dhe t'i bijem në gjunjë, dhe me pendim të thellën le t'i themi me shmirë, Zonjë mëshiruese ndërmjeto dhe gjinmona, eja se mbytëm krejt nga mëkatet e shumta, sa të shërbej në ti mos i largo, se tek ti vetëm shpresojmë në njerëzit. Lavdi Atit e Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për erë në jetë të jetëve, amin. Nuk do të reshtim ne së folur i kurë, për forcën tënde, o Mari Virgjëreshe, se po të mos në mbroje duke ulutur ti, si do të shpëndonim balë prej kaj shumë lezikesh, dhe kush do të naruante, gjërmë tani të lirë, prej teje nuk largohemi as pak, se ti për erë prej të mereve na shpëton. Përdallem o Perëndi sipas përdallimit të madhe, sipas dëmshurive të tua të shumta, shuaje paudhësinë time. Lajm krejt për paudhësisë time dhe pastron për mëkatin tim, se unë njoh paudhësinë time dhe mëkati im është përpara meje kurdoherë. Te ti vetë mëkatova dhe të keqen e bëra përpara teje, kështu që ti je i drejtë në fjalët e tua dhe e kthjellët në gjykimin tënd. Se ja tek uzura në paudhësi dhe në mëkate më lindin në naime, se ja tek deshët të vërtetën të patreguara dhe të fshehta të urtësisë së sate mi tregove. Spërkatëm me hisop dhe do të pastrohem, lajmë dhe do të bëhem me i bardhë se të bora, bëm të dëgjoj gëzime nga zëllim dhe do të më gëzohen eshtrat e dobëstuara. Ktheje fytyrën tënde nga mëkatet e mi dhe shuaj gjithë paudhësitë e mia, krijo zemër të pastër tek unë o Perëndi dhe për të rritë frymë të drejtë në thellësitë e zemrës sime. Mos më idh larg fytyrës sate dhe mos e hiq prej meje shpirtin tënd të shenjtë. Jep ma prap nga zëllimin e shpëtimit tënd dhe forco me frymë sunduese. Do të mësoj të paligjve udhët e tua dhe të pabeset do të kthehen tek ti. Shpëton prej gjakrash o Perëndi, Perëndia e shpëtimit tim. Gjuha ime do të lavdërojë me gëzim drejtësinë tënde. O Zot, shëlbuzët e mia dhe goja ime do të lëçit lavdin tënde, se po të kishe dashur therore do të kisha prur, por ty të pëlqejnë therore me djegje të plot. Therore ndaj Perëndisë është shpirti i dërmuar, zemra e dërmuar dhe të përulur Perëndia nuk do ta përbuzë. Bëj të mirë o Zot Sionit sipas mirëdashjes sate dhe le të ndërtohen muret e Jerusalemit. Atëherë do të pëlqejë therore drejtësie, dhurata dhe therore me djegje të plot. Atëherë do të sjellin vitsha mbi altarin tënd.
shpëtona, po ma përndjek furtune repten me vetëm mjeri shpirt me rëmbim, edhe rëmjeri me zemrën majnë mua krejt o zonjë o i lindëse, po thinën në e dritës që zbret prej qelit të jetëve, drit më me shkëlqim dhe me nga zëllim. E për mi shenjtë të i lindës e shpëtona, nga e panumër ta shtrëngicen me dhe prej armiq të këqij, dhe mjeri me shjetës si shpëtova shën mari, me forcën tënde pa kufi, të imnoj birqereshë për të pamaturën simpati, dhe për ngushëllimin që ti më dhe. Lavdiatit dhe birit edhe shpirtit të shenjtë, për iki pranët e jese të kam besim o zonjë o shën mari, dhe në njën tënde rend me tërë shpirtin tim për gjunje moj lindëse, dhe me vaje të lute mua të mjerin mos më përbus, o për ike të krishterëve. Tani e për erdhe në jetët të jetëve, amin. Kam për të thirur si gjithnjë me zë të madh për madhështitë që ke, se po mos më mbroje, zonjë dhe i lindëse, duke u lutur pa pushim, pra në Krishtit edhe Zotin, ndryshe nuk do të shpëtoja unë, prej furtunave dhe rreziqeve. Shpëtona ti, prej çdo rreziku i lindës e virgjëreshe, se të gjithë pas Perëndis, ty të përgjunjemi, se ti e fortesja nuk tundesh. Shiko më ti, me mirësi o i lindës e virgjëreshe, trupi mos e mur, dhe më shkatërua si mos më keq, dhe ti më shërosh do plagët e shpirtit. E për një shenjtë i lindës e shpëtona, dhe shpëruar se shumë ti po të thëres me vajtim, e ja shpejt këtu dhe për kramën ndihmë dhe mbrojtje në, pra shërbëtorit tënd, dhe posa qisur të mjerë, që shpëtimin po të lyp me i dhërim dhe lor. E për mi shenjtë i lindës e shpëtona, më ke bërë shumë të mira ti virgjëreshe Mari, më përkrahje dhe më dhurove çdo mirësi dhe ir, me gaz pra të lavdëroj dhe të imnoj pa pushuar, për këtë kujdes në nor dhe këtë dëmshurim. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjtë, po më reg një furtunë me turbullime pa fund, dhe të reptat palë më mbytën në i lindëse, pra eja dhe më ndihmo, dhe prej janë rallave në thirmë, i mbrojtë se ndihmës e ti o shpëtimim. Tani e për era e në jetët të jetëve, amin. Virgjëreshe dhe zonjë që je vërtet shumë e thjesht, ti e shkatërove për erëv dhe ndërmonjëse, jetë lindëse, se nga zinxhirët e ferit, ti më ngritë dhe më dhe një jetë re. Shpëtona ti, prej çdo rreziku i lindës e virgjëreshe, se të gjithë pas Perëndis, ty të përgjunjemi, se ti e fortesja nuk tundesh. Shiko më ti, me mirësi o i lindës e virgjëreshe, trupi mos e mur, dhe më shkatërua si mos më keq,
dhe ti më shërosh do plagët të shpirtit. Mëshirona o Perëndi, sipas mëshirës sate të madhe, të lutemi, dëgjo dhe mëshiro. Mëshirozon. Lutemi dhe për kryepiskopin tonë Anastasin. Mëshirozon. Lutemi dhe për mëshirë, jetë, paqe, shëndet, shpëtim, vështrim, ndjesë dhe falje të mëkateve të shërbëtorëve të Perëndis, gjithë të krishterëve, shprestar dhe ortodoks që banojnë dhe ndodhen në këtë qytet, e noritëve, epitrofëve, ndihmëtarëve të kësaj shtëpie të shenjtë. Kyrie eleison. Se ti e Perëndi mëshirues dhe njeri dashës, dhe ty ta drejtojmë lavdin, Atit e Birit edhe Shpirtit të shenjtë, tani e përherë e në jetë të jetëve. Amin. Ti e ndërmjetim fortesë që tronditjes ti, buron për dëllim o mbrojtje besnikëve, të thëresim pra me madhvir që reshë zonjë i lindese, shpëtona nga çdo el me çdo rrezik, se ti e vetmja përkrase. E përmishëj të i lindës e shpëtona, ku do të gjej, gjithë kë përkraje i lindëse, ku të futem, ku të shkoj dhe të shpëtoj cili më jep, dik më si qepti, kur më rek fortuna dhe jam i mbytur prej valëve, më ty vetëm kam shpresë dhe kurajë dhe mburje, dhe për ikit e këti o i lindëse. E për mishëjnë të i lindëse shpëtona, lumin e madh, të mërdhetartë të iritën, që me besë, e vladit i shpirtin tim plot me mundim, në një thertësi, helmesh dhe mjerimesh të djegur si në një fur me zjarë, o në virgjeneshë, ty ne të madhërojmë, dhe për ikim të këtë o i lindëse. Lavdi Atit e Birit edhe Shpirtit të shenjtë, o shëlmari, o virgjereshë i lindëse, ty të lutem, mbrojtja e të gjithëve të këtë përik, streplot siguri, armë e shpëtimit, kujto më mua të varfënit, o shprese të shpërimit, o shënim për sëmundje, o gëzim dhe për kraje të mjerëve. Tani e për erë në jetët të jetëve, amin. Si ti tregoj, o virgjereshë i lindëse, si pas vlerës, për dëllimet pa kufi që e pushtoj, shpirtin tim të si, keq të përvëluar, më njallën si me një dhime flat, o sonje zemër dhe mshur, mire bërës e nënë, më gëzo me dhuratat e pasurat. Shpëton Atin, preshtore si ku i lindës e virgjereshe, se të gjithë pas Perëndis, ty të përgjunjemi, se ti e fortesja nuk tundesh. Shiko më ti, me mire si o i lindës e virgjereshe, trupi mos e mur, dhe më shkatërua si mos më keq, dhe ti më shërosh do plagët e shpirtit. E për mishëjnë të i lindës e shpëtona, të thëres me këndime, lumë ti o i lindës e nuse yjeshme, stre Perëndishme, lumar me kështjele pa kapëshme,
lumë ti ndihmë e mbrojtje, lumë ti o zonjë shpëtimtare, që ne ty po të ndjekim besnikërisht. E përmi shenjtë i lindës e shpëtona, sa murej në pomprejin, majat e shigjetave edhe më hapën varë, si dhe po përpiqen, të më qelin të varfërin trupin tim, edhe po mundohem në dhe të gjallë të më shtrinë, po prej tyre i lidhes e në mirton. Lavdiatit të birit edhe shpirtit të shenjtë, nga shtrëngicat e shumta, helmet e sëmundje shpëto më i lindëse, dhe me forcën dënde të pangare shëndoshë t'i ruaj më, gare si qete shumta dhe prej armiqve që më ndjekin, dhe murejnë o vajze im nueshme. Tani e për erë në jetët e jetëve, amin. Shëtë sjell për duratë, prej një mirë njohësi si një falenderim, se më ke dhuruar, shumë durata pa fundër të çmuara, dhe prandaj me këngë, himnojnë dhe madhe shtoj pa prerë, dhe mshurin e pa matur që ti me shfaq. Shpëton ati, me shtore si ku i lindës e virgjeneshë, se të gjithë pas Perëndis, ty të përgjunjemi, se ti e fortesja nuk tundesh. Shiko më ti, me mirësi o i lindës e virgjeneshë, trupi mu së mur, dhe mu shkatërua si mos më kej, dhe ti më shëroj çdo plagët e shpirtit. E përmi shenjtë i lindës e shpëtona, tretës e zon, plot me vrel, shpirt e zemër mi mbuluar mi mytën, jeta muer, o Mari Virgjeneshë, po ti që linde një dia që ndrit në qell, largojmë njerimet prej nesh, me të luturat dhe tua ndër mjetëse. E përmi shenjtë i lindës e shpëtona, në eltësi, ty të di për ngushëllim, edhe ty të njoh për mjek në sëmundjet. Ti e dërmim i mbaruar i vdekjes, ti e burim i pasosur i jetëve, dhe ndih me shpejtë në shtrëngim, dhe për kraje e gjithë të mjerëve. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjtë, e shfaq kudo, që mëshira nuk ka fund, as burimi çudive s'ka numër, dhe më përkrah pa pushuar të mjerin, dhe më shurohesh për mua i lindëse, të gjithëve u atregoj, dhe thërez e lëqit unë gjithnjë për ty. Tani e për erë në jetët e jetëve, amin. Umblodhëre, i dhërimet e jetës, por si fletët rreth qiririt o sonjë, dhe blotësisht ma zaptuan krejt zemrën, dhe ma plagosën me thumat e elmeve, po eja ti dhe më ndihmon, i dëbo dhe shpëto më i lindëse. Shpëton ati, prej shtore si ku i lindës e virgjeneshë, se të gjithë pas Perëndis, ty të përgjunjemi, se ti e fortesja nuk tundesh. Shiko më ti, me mirë
mirësi o yline se virgjeneshe, trupi mos të mur, dhe më shkatëru, asi mos më keq, dhe ti më shërosh do plagët dhe shpirti. Mëshirona, o Perëndi, sipas mëshirës sate të madhe, të lutemi dëgjoj dhe mëshiro. Më shirozon. Lutemi dhe për kryepiskopin tonë Anastasin. Më shirozon. Lutemi dhe për mëshirë, jetë, paqe, shëndet, shpëtim, vështrim, ndjesë dhe falje të mëkateve të shërbëtorëve të Perëndis, gjithë të krishterëve, shprestar dhe ortodoks, që banojnë dhe ndodhen në këtë qytet, e noritëve, epitropëve, ndihmëtarëve, të kësaj shtëpie të shenjtë. Kyrie eleison. Se ti e Perëndi mëshirues dhe njeri dashës, dhe ty ta drejtojmë lavdin, atit e birit edhe shpirtit të shenjtë, tani e për erën e jetët të jetëve. Amin. Mbrojtje patur përuare të krishterëve, ndërmjetimi pa ndërprerë ndaj krijuesit, në gjosërat e lutjeve të mëkatarëve, dhe arisi e mirë për të na ndihmuar ne, që të thëresim me besën, zito që të ndërmjetosh dhe shpejto në lutje, o ylinëse që mbron për erë, ato që të nderojnë. Që preri nisësi me shumë, pasione më luftojnë, o ti për kramë dhe shpëtome, o shpëtimtari. Që preri nisësi me shumë, pasione më luftojnë, po ti për kramë dhe shpëtome, o shpëtimtari. Ju që ureni Sionin kini dur nga Zoti, se do të koheni si bari presjari. Ju që ureni Sionin kini dur nga Zoti, se do të koheni si bari presjari. Lavdia atit e birit edhe shpirtit të shenjtë, me anën e shpirtit të shenjtë, me rjetës të shpirt, dhe me pastrim lartësohet, dhe mistikërisht në qohet, dhe njësisë trinisore. Tani e për erë, e në jetët e jetëve, amin. Me anën e shpirtit të shenjtë, rjedhim bunimet e irit, që valditin të rëkrijesën për i linje jetë. Do ta kujtoj emrin tënë në gjithë brezat dhe brezave, do ta kujtoj emrin tënë në gjithë brezat dhe brezave. Dëgjo bie shikon, baj vesh dhe haro popullin tën, me gjithë shtëpinë e atit tën, dhe mbreti do ta pëlqeje bukurinë tënde. Emrin tën do ta kujtoj, në gjithë brezat e brezave. Dhe që të bëhemi të denjë për të dëgjuar ungjillin e shenjtë, Zotit Perëndisonë, le ti lutemi. Më shirozon. Si drejt dhe dëgjojmë ungjillin e shenjtë, paqe mbi ju të gjithë. Me në shpirtin tënë. Këndimi prej ungjillit të shenjtë sipas Lukait. Lavdime ty o Zot, lavdime ty. Datë kohën, hyri Isui në një fshat, një grua që e kishte emrin Marthë,
e priti në shtëpi të saj, dhe ajo kishte një motër që quanin Maria, e cila ndënjim pranë këmbëve të Isuit dhe dëgjonte fjalët e ati. Edhe Martha mundoi shumë duke shërbyer, edhe pastaj doli përpara ati edhe i tha: Zot, nuk do të di se ime motër më la vetëm që të shërbej, thuaj pra asaj të më ndihmoj. Dhe Isu ju përgjigj dhe i tha asaj: Marthë, Marthë, përpikesh e mundohesh për shumë punë, po për një punë është nevoja. Dhe Maria zgjodhi pjesën e mirë që nuk do të merret prej asaj. Edhe ai kur po shokonte këto, një grua ngriti zë nga gjindja dhe i tha: Luma i barkët të kam mbajtur, dhe ato gjikë ke thithur. Por ai tha: Lumë fort ata që dëgjojnë fjalën e Perëndisë, edhe ruajnë. Lavdime ty, o Zot, lavdime ty. Lavdi atit dhe bilit edhe shpirtit dhe shenjtët, atë fjallë shpirt një trini dhe Perëndi, shuaj mëkatet e mi të shumëta. Tani e bërere në jetën dhe jetën me amin, me nërmjetimet dhe ylinës e so më shirë plotë, shuaj mëkatet e mi të shumëta. Për në lyes, për në lëmë, o Perëndi, si pas për dëllimit të madh, dhe si pas e mshurimet të tua dhe shumëta, shuaj e paullësinë time. Ti mos më braktisani, pa mbrojtje o virgjereshe, zonje dhe ylindëse, e ja prite lutjen në shërbëtorit tënë, helmi më përmyti krejt, nuk i duroj do të më, shigjetimet e demonëve, strëgjë kundisjej, as ku të përiki varfëri, luftër e të rotull kam, tjetër mu shëllim gjetë kë nuk po shoh, zonje të rëbotës ti shpresë mbrojtjeje për çdo besnik, mos mi përbus pra të luturat, në mëshirë dhe shpëtim. As një nga ata që rendin të këty, nuk largohet i turpëruar prej teje, po i lindëse virgjereshe kulluar, por kërkon mirin dhe merr dhuratën në dobi të kërkesës së tij. Ngëlsimit të i dhëruarve, shërimit të sëmurëve duke qënë, o i lindës e virgjereshe, shpëto qytetin dhe popullin, paqja e atyre që luftohen, preja e të munduarve, e vetmja mbrojtje besnikëve. O Perëndi, shpëtoj popullin tënd dhe bekoje trashëgimin tënd. Vështroj botën tënde me mëshirë dhe mëshuri, lartësoj fuqinë të krishterëve ortodoks dhe dërgo mbi ne mëshirët tua të pasura. Me ndërmjetimet e zonjës sonë të pacënuar, ylindëses dhe gjithmonë virgjëreshës Mari, me fuqinë e kryqit të çmuar dhe të bërës, me mbrojtjen e fuqive qiellore të çmuar pa trup, me lutit të nderuarit, lavdëruarit, profet pararendësit e pagëzorit Joan, të apostujt e shenjtë të lavdëruar dhe të dëgjuar, të protokorifejve Pjetër dhe Pavël, Nopojës, të martirëve të shenjtë të lavdëruar dhe mundës të shkëlqyer, të shenjtë të lavdëruar të mëdhenj, Gjergj Tropeprurësit, Dimitër Mirovlitit,
Theodor Tironit dhe Theodor Stratilatit, të Jerodëshmorëve të shenjtë, Leftej të Vlorës, Astit të Durrësit dhe Kozmait nga Etolia, të martirëve të shenjtë Danagr dhe Joan Vladimirit, të martirëve të shenjtë të rinj Nikodhimit në Berat dhe Kristo Kopshtarit, të etërve tanë Shënar dhe Yprurës, të etërve tanë Shënar Joan Kuzelit dhe Nifonit nga Lukova, të Yprindrë dhe Dredhe të shenjtë, Joakimit edhe Anës, Tomologit, Emilian në Kizi, Mironi i Kretës, dëshmori i ri Triandafil, që lusim sot, dhe gjithë shenjtorëve të tu, ty të lutemi oj vetëm shumë shirshëm Zot, dëgjona në mëkatarët, që po të lutemi dhe më shirona. Më shiro, Zot, më shiro, Zot, më shiro, Zot. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Më shiro, Zot, më shiro, Zot, më shiro, Zot. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Me mëshirën dhe mshurin dhe njeri dashjen e birit tënë të vetëm lindur, me të cilin je i bekuar, bashkë me shpirtin tënë të rëshënjtë, të mirë dhe jetë bërës, tani e për erë, e në jetë të jetëve. Amin. Të përmishëjnë dhe i lindës e shmëtona, pi që ke lindur dritë madhin, mua që jam e rësuar nga mëkatet, ti më dritë më flir, ti që jene dritës, o mirë gjërësh e dritëshme, që të lavdëroj me këngën. E përmishëjnë dhe i lindës e shpëtona, ti mu bëj mbrojtje dhe streë, dhe për kraje edhe mbunje o zonjë, se s'më mbeti asjë mbështetje, asjë kundi, o force të banit më me, edhe shprese dëshërime. Lavdiatit dhe mirit, edhe shpirtit dhe shëjtë, me të rëshpirtin edhe mendjen, po të lavdëroj me zemër dhe me buzë, se më dhe pasturisht durata pa kursyen, o mirësime o qudi, pa kufi edhe pa numër. Tani e për erët, e në jetët të jetëve, amin. Hiti një sytë dhe mshuruar, dhe shikoj të këqia që po vuaj, dhe nga shtoj dhërim nga bojtje dhe rezikjet, dhe nga si dhe banumër ta, më shpëto virqëreshën. Shpëton ati, Preçtore si kujlin nëse virqëreshën, se të gjithë pas Perëndis, të përgjunjemi, se ti e fortes që nuk tundesh. Shiko ti, me mirësi o ylin nëse virqëreshë, trupi mos e mur, dhe më shkatërua si mos më kej, dhe ti më shërosh do plagët dhe shpirtin. E përmishëj të ylin dhe
lindë se shpëtona, Virgjërëshë i lindë se dhe mshur, Ti shiko më se mbytem nga furtunë e keqe e balave të jetës, dhe shpëtimin në zjatë e dorën tënde, se jam i përkutur nga vojtje dhe mjerimet. E përmishëjnë të i lindë se shpëtona, shumë më allën dhe elme dhe nevoja, më bastisën o zonje shenjë të virgjëreshë, dhe nga sjetë më shtrëngojnë në rëndë nga kudo, e ja shpejt në ndihmë, dhe me ndërmjetime për kramë dhe shpëtome. Lavdiatin dhe birin, edhe shpirtin dhe shëjtë, të kam gjetur në shqota dhe në elmet, ty limanin gëzimin nga zëllimin, dhe nëse mund je mjekun dhe shëruesin edhe në rreziqet, dhe në ngasjen mbrojtjen edhe shpëtimin tonë. Tani e për erë, e në jetët të jetëve, amin. Froni drishëm mi Zotin krishkëzor, zonje shëjtën dhe shtamë më plot me mana, lambade e pashuar kandil plot me arburje virgjërore, bukurie në nave, shën mari gëzor. Shpëton atit, preqtore si kujlindë se virgjëreshë, se të gjithë pas Perëndis, ty të përgjunjemi, se ti e fortesja nuk tundesh. Shiko më ti, me mirësi o ylinë se virgjëreshë, trupi mu së mur dhe mu shkatërua si mos më keq, dhe ti më shërosh do plagët të shpirtin. E përmishëj të ylindë se shpëtona, ku gjetë këtë përiki unë se di, ku të futemi mjeri i varfri unë ku të shpëtoj, ku të gjej përiki dhe ngushëllim, ku të kërkoj për krasin, ku të gjej një ndihmë në idhërim, e këti vetën kam shpresë, me ty vetën po mbunem, dhe pranët e je po kërkoj shpëtim. E përmishëjnë të ilin nëse shpëtona, për mua s'është e mundur ti numëroj, madhështitë që ke o ilin nëse jetë si një det, pa kufi pa fund dhe plot me qudi, që ka përcej në shdo mendim, se ke ndritur për besnikët e tu, të cilët të nderojnë me madhe dhe me blesë, si virgjëreshë dhe ylindëse. Lavdiatit dhe birit dhe shpirtit të shëjtër, me im në mirë njohëse të imnoj, dhe kërkoj për dëllimin dhe irin tënde dhe dëftej, forcën tënde të pamatur kudo, dhe mirë bërje pa kufi, që ke derdhur për mi mua si shi, pra i lëqis me buja, me shpirt edhe me zemër, me menje dhe me gjua si gjithnjë. Tani e për erë në jetë dhe jetëve, amin. Të falurat e mia plot i dhërim, plot me lote me qarje të myndhura pritim me irë, edhe ja shpejt edhe më ndihmo, e sa kërkoj ti mi mbarot, se ke në dorë nga që ti je nën e krye Zotin, pra jep më ti një shenjë, dhe më shpëto prej psherët timave. Shpëton ati, preqtore si kujlin nëse virgjëreshë, se të gjithë mas Perëndis, ty të përgjunjemi, se ti e fortesja nuk tundesh.
si o ynin nëse virgjereshe, trupi mos e mor, dhe mos shkatërua si mos më keq, dhe ti më shërosh o plagët dhe shpirtin. Të meriton me të vërtetë, të numëroj më ty lindësen, gjithmonë të numërëm në të përmikulluarën, në mëmën në Perëndisë sona, më të nderuarën se kerubimet, dhe më të lavdëruarën pa krasim se serafimet, që pa u cënuar, vinë me fjallën Perëndi, me të vërtetë i lindësen, ty të madhërojmë. Më e larta se të gjithë e një, edhe ndritë më tepër, se çdo diellën e yll, ti që na shpëtove të gjithë prej makimit, o zonjë të rëbotës, ty të këndojmë sot. Bara e mëkateve më dërmon, mos e mur pra trupi, edhe shpirti mu e në fer, më ty pra përigi i lindës e i plodë, shpreset të dëshpëruarve, ti më shpëto tani. Në në shpëtimtarit o Shën Mari, priti lutje tona, të pavyera dhe mshurisht, lutju pa pushuar, ati që ke lindur, o zonjë të rëbotës, ti ndërmjeto për ne. Këngën ta këndojmë plot me gëzim, ty o e bekuar, virgjëreshe zonjë Mari, tok me Shën Joanin edhe me gjithë shëntorët, o zonjë lutju Krishtit, të më shirohemi. Gojet e pabesa u thafshin krejt, që nuk e nderojnë ikonën tënde mesnikërisht, që ka pikturuar a i shumë i shmit, Apostol Shën Lukai, si u dhejqëse. Θέλον επιδείξε της μαθητές δύναμην εξ ύψους και σοφία παραπατρός, εν όριαν ήρθες Χριστέ το θαυωνίο και λάμψας ως δεσπότης τούτους εφώτισας. Forța anghelore të gjitha bashk, o Ioani shenjtë, ju apostuj të dymëdhjet, të gjithë shenjtorët me zonjën virgjëreshët, të gjithë ndërmjetoni që të shpëtojemi. Shenjtë Perëndi, shenjtë i fuqishëm, shenjtë i pavdekshëm, mëshirona. Shenjtë Perëndi, shenjtë i fuqishëm, shenjtë i pavdekshëm, mëshirona. Shenjtë Perëndi, shenjtë i fuqishëm, shenjtë i pavdekshëm, mëshirona. Lavdiatit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë tani e për herën e jetës të jetë amin. Trinjet e shenjtë mëshirona, o Zot falna mëkatet tona. O Zot i madh ndjep udhësitë tona, o i shenjtë vështro dhe shëro sëmundjet tona për emrin tënd. Mëshiro o Zot, mëshiro o Zot, mëshiro o Zot. Lavdiatit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë tani e për herën e jetës të jetë amin. Aty që jeni qetë, u shenjtëroft e mryt, arthë mbretëria jote, u bëft të dëshira jote, si në qiell ashtu edhe mbi dhe. Bukën tonë të përditshme jepna neve sot, dhe falna fajet tona, sikurse edhe ne o falim fajtorëve tanë, dhe mos na shtirë në ngasje, por shpëtona nga i ligu. Se jotja është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia, e Atit e Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për erë
e në jetë të jetëve. Amin. Ushtërove për mi mali o Krisht Perëndi, dhe u tregove në zënës vetë dun lavdinë tënde sa mundin, drejtësonave neve mëkatarëve, me dritën tënde të përjetëshme, me lutje dhe ylindëses, dritë dhe në slavdim aty. Mëshirona o Perëndi sipas mëshirës sate të madhe, të lutemi dëgjoj dhe mëshiro. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Lutemi dhe për ruajtjen e kësaj kishe të shenjtë dhe këtij qyteti, dhe çdo qyteti dhe vendi nga zemëria, uria, sëmundja, tërmeti, përmbytja, zjarri, thika, mësymna e tuajve, lufta civile dhe vdekja e papritur, që Perëndia i mirë dhe njeridashës të bëhet i butë, mirëdashës të rëgatshëm, për të zmbrapsur çdo zemërim dhe sëmundje që lëviz kundër nesh, dhe të na shpëtoj nga kërcënimi i tij drejt qëndronjine, dhe të na mëshirojë. Zot, mëshiro, Zot. Lutemi dhe që Zoti Perëndi të dëgjoj zërin e lutjes sonë të mëkatarëve, dhe të na mëshirojë. Dëgjona o Perëndi shpëtimtari ynë, shpresë gjithanëve të dheut, dhe atyre që ndodhen larg në det, dhe i mëshirshëm trego o Zot për mëkatet tona, edhe mëshirona. Se ti e Perëndi mëshirues dhe njeridashës, dhe ty ta drejtojmë lavdin, atit e birit edhe shpirtit të shenjtë, tani e për erën e jetës të jetëve. Amin. Urtësi. Krishti Perëndia ju në vërtet, që u shndërrua në malin thafor përpara nxënësve dhe apostujve të shenjtë, me ndërmjetimet e nënës së tij të pacënuar dhe krejt të papëlyer, me fuqinë e krykit të çmuar dhe e të bërës, me mbrojtjen e fuqive qiellore të çmuar pa trup, të nderuarit lavdëruarit profet para rendës dhe pagëzorit Joan, të apostujve të shenjtë të lavdëruar dhe të dëgjuar, të hyjprindërve të drejtë dhe të shenjtë, Joakimit edhe Anës, të homologjet Emilianit të Kizës, Mironit të Kretës dhe dëshmor Triandafilit të ri dhe gjithë shenjtorëve të tij që lusim sot, na mëshirov dhe na shpëtoft, si Perëndi i mirë, njeridashës dhe mëshirues. Yo
Perëndin njeri dashës, mos mi shqyrto prative, kundodhen të gjitha njajt, të lutem pro Virgjënesha, shpejteja edhe nikmoma. Ti o kështjellë florita, me dyma vjeta fortesa, ofroni shtricëm si diell, orisi mbretimat Krishti, ti mrekullie magjishme, si jep gjikryje Zoti. O Zotin Isu Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Bekimi dhe mëshira e Zotit ardhë mbi ju të gjithë.